Zyrtarët izraelit kanë premtuar se do të kundërpërgjigjen pasi Irani lëshoi një breshëri raketash balistike në objektivat kryesore ushtarake dhe të sigurisë në Izrael. Izraeli është zotuar se do t'i përgjigjet sulmit më të madh ndonjëherë të Iranit ndaj vendit, duke nxitur frikën për një përshkallëzim të mëtejshëm të konfliktit në lindjen e mesme. Ndërkohë ka pasur më shumë shpërtime në Beirut të Libanit këtë mëngjes, pasi ushtria izraelite konfirmoi se po godet objektivat e Hezbollahut. Më herët, banorët në disa zona të periferive jugore të kryeqytetit libanez u paralajmëruan të evakuonin shtëpitë e tyre. Irani lëshoi 10 raketa drejt Izraelit të martën, në atë që Teherani tha se ishte një përgjigje ndaj vrasjes së liderit të Hezbollahut, Hassan Nasrallah, shefit politik të Hamas, Ismail Haniyeh dhe Abbas Nilforushan. Vetëm disa orë pasi Izraeli tha se kishte nisur një operacion tokësor të kufizuar dhe të lokalizuar kundër grupit të mbështetur nga Irani në Liban. Forcat e mbrojtjes së Izraelit, IDF, thanë se vlerësuan se Irani gjuajti 180 raketa në vend. Ai tha se ka kapur shumë prej raketave, megjithëse disa ulën në tokë në Izrael dhe bregun perëndimor të pushtuar. Të paktën një person u vra dhe disa u plagosën gjatë sulmit. Sipas ushtrisë izraelite, shkalla e dëmit mbetet e paqartë. Sulmi i Iranit ka ngritur më tej rrezikun e atë që tashmë është një moment jashtëzakonisht i tensionuar. Udhëheqësit botror kanë paralajmëruar prej kohësh konfliktin midis Izraelit dhe përfaqësuesve të Iranit, Hamasit në Gaza dhe Hezbollahut në Liban, mund të çojë në një luftë më të gjerë rajonale dhe të gjithë sy tani do të jenë tek mënyra se si Izraeli do të përgjigjet. Duke folur pas sulmit, kryeministri Benjamin Netanyahu tha se Irani për një gabim të madh do të paguajë për të. Regjimi në Iran nuk e kupton vendosmërinë tonë për të mbrojtur veten dhe vendosmërinë tonë për t'u akmarrë kundër armiqve tan, tha ai. Një frikë e madhe për diplomatët amerikan dhe arab. Tani është mundësia e sulmit të Izraelit brenda Iranit, potencialisht kundër objekteve të tij bërthamore. Zyrtarë të lartë nga Franca, Britania, Gjermania dhe Bashkimi Evropian, të gjithë dënuan sulmet e Iranit ndaj Izraelit, duke paralajmëruar për pasoja potencialisht katastrofike për rajonin më të gjerë. Presidenti Joe Biden vlerësoi rolin e SBA-s në pengimin e raketave të Iranit, duke i quajtur sulmin të mposhtur dhe jo efektiv. Ai tha se Shtetet e Bashkuara ishin plotësisht në mbështetje për Izraelin, por administrata e tij ende po diskutonte me Izraelin se çfarë lloj përgjigje do të ishte e përshtatshme. Objektivat e Iranit, sipas shefit ushtarak të Iranit, janë vetëm objektivat ushtarak, por ai paralajmëroi për sulme më të gjera nëse Izraeli përgjigjet.